futbolit. A ka Armando Duka një peng, një talent, më rëgjin shqiptare që nuk ka vesh fanelën në kombëtarës? Po kamë, ne kemi futbolist talentuar që kanë zgjedhë luajnë për kombëtare të tjera, kemi... Pra që keni negociuar, keni tentuar, por në fund nuk e keni bitur. Gjithë kemi shtuar. Gjithë kemi shtuar, tani mos të filloj të ti evidentoj me emra se mbasa dhe nuk është mirë. Gjithë kemi shtuar, por kanë pas dëshirë dhe kanë vendosë për kombëtare të tjera. Pa dyshim që kemi respektu zgjedhjet e tyre dhe kemi vazhdu punën tonë. A ka prej tyre që më vonë janë penduar, kanë treguar që nuk kanë bërë zgjedhjen e duhur? Për shembull një yll që pritej me shumë dëshirë, por që dështoi dhe aty ku shkoi ishte Janusaj. E kemi ftuar, dihet, e kemi ftuar dhe publikisht Janusaj, nuk kemi ftuar vetëm ne, kanë ftuar disa kontarë në atë kohë, sepse u konsiderua si një nga talentet më të mëdha dhe faktikisht ka luajt futboll në nivele të mira, nuk është se ka luajt në ekipe të mira në Spanjë, vazhdon të luajë futboll në nivele të mira, po zgjodhi të luante për Belgjikën, luajti pak me kontarë. Një ndeshje. Do në fakt thash respektoj zgjedhjen e tij dhe kujdo tjetër, por unë mendoj që zgjedhja më e mirë është Shqipëria dhe këtë nuk e them pse në pozitat e president Federatës Shqiptare të Futbollit që dhe për arsye të interesave të ekipit ton. Por është zgjedhja më e mirë sepse mund të filloj dhe të jap shembull sa duash që të nëse do kishin zgjedhur Shqipërinë do kishin bërë karrierë shumë më të mirë se sa aq sa kanë bërë. Kanë zgjedhur ku diun Gjermaninë apo Belgjikën apo Suedin, kanë luajt një edicion, janë largu. Ndërsa në Shqipëri mbase do kishin sepse është ajo lidhja me bluzën, është lidhja me gjakun, nuk është i soi si një shqiptar të kontribuojë për një kom tjetër dhe të kontribuojë për komin e vet. Kur e keni marrë drejtimin e Federatës së Futbollit?